Përshëndetje të nderuar miq, mirë se erdhët në Euromagjin, ky emision spektakolar i cili transmetohet live në RTS, kështu që dhe po bëm në një gabim, më na e vini shumë re, se njerëz jemi. Këtu me mua si gjithmonë janë Muçi, Shakua dhe një burr tjetër, për të bërë një emision super që do ketë humore, do ketë analizë të thellë, por njëkohësisht edhe analizë të cekët, mos të bëjmë të gjithë si eksperta, tani s'marrin vesh të gjithë. Gjithsesi, unë dua ta zgjas edhe pak më shumë monologun tim, se më tha regjia që ta mbaj 7 minuta këtë intro, kështu që s'kam ç'a bëj, edhe ju s'keni ç'a bëni, do më dëgjoni derisa të mbaroj dhe mos bëni gaf ta ndroni kanalin, sepse është një emision i cili ju mbush të gjitha boshllëqet që mund të keni ju në jetën tuaj. Dhe ju bën të ndjeni mirë me veten dhe me shoqerin gjithmonë kur e shihni deri në fund, deri në orën 2. Tani, besoj e mbani mend të Sabinën, atë gocën që nxjerrim ne për të ngacmuar njerëzit, për të intervistuar, për të bërë omuze, më the të thash. Ne Sabinën e haruam në Shkodër pa dashje. Sabina, si e motër? Na i bë halalë. Po që pas keni qenë më i gjerta? Si unë gritë të ti këtë ashtu më latë mua në gjumë? Po të më kishtë qua në një hotel të paktën, që më latë mua aty në park në stolë? Jam plevitosur e ka marrë fëto më brinjë më brinjë. Ju Gerta, unë e di që ti do të me eqesh qafe dhe të më lësh këtu në Shkodër, po ja ku po ta them që unë nuk dorëzojmë dhe plani jo dështoj. Unë tani direkt do i hypi mjetit dhe do të vi aty do balafaqojmi bashk, ta marim vesh qa problemi ke. Ej, zotri, taksi? Taksi ta marrësha. Do më shpijesh pak deri në Tiranë? Po. Po ku t'ulem unë? Këtu në ekur. Mirë, sa lek? 5.000 lek. A, okej. Dijo, deri në kamës do e lesh motrën se 4.000 lek kam. Hyp, hyp. A, shu. Herops. Më prit ju Gerta Sako, më prit. Ka fisha u kësit vë muzikë. Vë më ndje gjithë. Për sëndi, kam shkruar një barsolet. Pa he njerë, ta t'gjojmë. Shako, po flasu kujdes aty. Qa barsolet e është? Po duro ta themu. Atere, u takuan një herë, gjon, një shqiptar, një gjerman dhe një talan. Ullë, thot gjermani, të shpia i me në gjermani, kam pus nafte. Të shpia fshat. Qa thët? Po dalë, o prisi ta baroj, ui. Se ke shkruar vetë. Qare, vetë e kam bërë, po kjo. Po lej këto tani, kjo është e vjetër o bërë. E mi thojnë ti. Po qa të thoj Shakua dhe një kamo Shakua për këto qa? Po jo më i të thoj tani me që bezi e snaf. Ere jepi. Jepi Shapo, Shako. Ishte i shqiptar. Një gjerman. E një talan. A, do t'u ashtë atë i thashu, ne? Jo, për shqipë bazë, është tjetër, është tjetër. E, qa tjetër? Jo, është ndryshe. Ehe, po po. është ajo me banane, tore. Të dashur miq, sonte kemi të ftuar babain e skenës, mjeshtrin e madh të humorit, që i ka batuta si buka me djath, zotin Julian Deda. E qa hyrje, mori. Rofsho i Gerta i mëftove se mirë më bënd. Qa bëhet? Si ke qënë ti, mirë si ja ke kaluar? Unë ja kam kaluar në këmë, Munisa, pasaj kalova në biciklet dhe kalova në makinë. Ore, po ku i gjenë gjithë këto batuta? A, tashi unë këto batuta i gjenë në internet, është një faqe batuta.com, futem aty, i marë, i përkthej në kartë, pasaj ulem i mësoj përmendesh një dy orë të mira, edhe vilë qoj ku t'jem. Unë thashe se i bëjë vetë. Po që atë bëjë vetë, i ka bërë frëngu gati. Qa, të shpikim ne, qa vlenë? To i gjenë falas apo janë me lek? Po, po, tëra me lek ka batuta një mishje, janë forta. Ka e pesin që janë me të vakt. Atere të dashur miq, letë të dëgjoj një barsalet një mishe nga zoti Deda. Jo, jo, u këshu nuk them. Si së do thuash mu? Vje keqë tani, nuk tregoj unë barsalet. Po ti më the vetë që do thojnë barsalet. Po nuk duha tani, nuk është momenti. Okej, ti e di si duash. E po mirë, me që po këm gullin, po a them një të fort, vetë më më dhe të ishte. Ishte njëri që po u thonde me makin në rrugë. Ishe diku të ka jo rrugë e ndroqit sa kalon atë karburandi me drita në 5 më duket. Edhe aty i prishet makinat i botit. Po pse u prish, ore, dike? Po, di unë qa ju prish, si e ka jo që pompon naftën? Pompaj naftës. E, pompaj naftës. E, ju prish pompaj naftës. Luli, jepi që gritot në lutë. Ja, ta them, po, duro, prit. E një të ju prishur pompa, ju prish. Edhe qatë bejtha. Po qatë beri? Po qatë bëdhe, qatë bëdhe i ziu, qatë bëjeti?
Po të prishe i pombe naftës në droshtë. A, fut kot. Dikollajti. Okej. Faleminderit për humorin. Po prit me se kam mes, kam baruar. Po, pa tjetër. Edhe doli nga makina këtë. Boti? Doli jashtë. Gore do pushosht ti? Po. Shako. Edhe qysh po thoja doli nga makina i shako. Jashtë që për natë. Jersir total. Nuk duke asgjë. Jo, më fal. Duke një dritë ka lartë. A, duke. Edhe tha kjo i ziu. Po shkoj drejt dritës. Të kërkoj në një vegël që të reguloj atë. Si ka jo, ajo gjeja që pompon naftë. Po pompa, ore pompa, se nga bere veremi, no Juli, qa për. Po që keq mërzitesh? Aha. Po si marrë vesh këta? Ore, po ku do dalësht ta një? Po dalë mo zotri. Po vajtë jo a një, ala. Se kjo duhet thënë me nga dalë, që të kryoj sa më shumë suspans. Po okej, mirë. Që kur të të vi batuta të godas, të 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 tutje. E, qysh po u thoja, vete kytë e drita. Edhe rrugës po me ndonte. Ure, historie vërtet është kjo? Uho, që jena ato buzë. Katëror Barsalet. U bëm për të uruar prap. Edhe qysh po thoja o i gërta. Vajtit e drita. Po bollo Juli u lodhe, mama. Mirë thot, lere, mos e thua i fare, lere. Jo, po nda them. Po lese s'kemi nerva ta një oburë. Po që s'ka kuptim? Jo po makina, jo po pompa, jo po drita. Po i govla që në angatron me gjithë të këshu. Po e si ke kuptuar ti, po të tjere të qeshit ga me lot me këte, në apeseru atë regoj. E, nuk qesh njeri me këto, po leri këto mu abete të shikot. Po ju se t'i gjua të la batut e spëllat të ambaroj. Të thoja të me banane, po. Dhe pa unë burkotë në ruar mi që është momenti të humbi në kod duke u lidhur me Sabihen e cila ndodhet në qytetin e bukur të Korçës. Sabihe, qëfar kërkon në Korçë, moj? Moj kërcurke. Hygerta, unë erdha në Korçë që të kënaqesha, të bëja çikçef, mora rrobat e banjos të veja në plazh, po do ti që Korça s'pas ka det fare, ashtu, eh? Nuk e dija këtë gjë. Po gjithsesi, unë u freskova çik të Shatrivani dhe jam këtu tek pazari për të marrë në pyetje disa njerëz, po jo njerëz do si do, korçar. Korçar puro. Përshëndetje Bredimka. Si jeni? Si? Do ikësh ti ore? Jo voj, kudoj. Ta se më ike. Përshëndetje, unë jam Sabina dhe duat të bëj disa pyetje. E para, nga cila zonë e Korçës je? Unë jam lojat, moj, zëmra, që thotë? Ua, nga zërë? Iko kjo, ajde këtu re. U, po ble, ajde këtu, ajde. Iko. Pse iko? Ka turp në kamera. Po mirë foli ti i qa turpin, thoj të vi. Mole të vi, po të deshi, moj, qaj vogëlësh. Më bëm për shtypje fakti që të shne një vlonjat në mes korikut në Korçë. E, po kam dhe shpit me qira për turistare, s'kam ku të ri vetë. Po këtu keni shpin tuaja, si, a qysh, a tek? Po jo, moj, si turist, kam ardhur. Kuptoj, po futbol keni panoj qik dhe ditë, se vetëm për të flite. Po që, hajtë mo kam par qik, po jo shumë, se në ato shë një film. Shoj filme s'ka po nuk e lëndot, qa thua, është thua. Qa filmi është, përse betë fjallë? Doktori mrekulli dhe eqve, më prek shumë, më bën për qarë, është super film. Është një doktor që shëron njërza i, është një këshu, shpital privat, më si atë mjemi se i bimë. Ore, unë se kuptoj, si shikon i filma në mes të Europianë? Po përse më qa, më qa ka, është gjë bugur, është artistike. Pasaj unë... Se sho vetëm e shoj bemi gjitha bura blidhe gjithë korçat. Se dalin gjithë korçaret, e? Po dalin më imbarojnë punë dhe shpise e vinë shoj film. Ma të shkretët korçarë si është dhe e shpreja. Fix. Moj, ku të kam parun? Ua, po si ku më ke parun, jam gazetarja me e mirë në të vëshë. Dal televizor di për dit, ha të lutem shumë tani një vjetë keqë. Për kohë gjithë dhe e me e mira. Sa e mirë jam nga njëshit e djetë. Pas u gjerdës. A, që mos kire qefë. A, okej, po pse të pëlqen me shumë u gjerta? Mos me e snafja jo. A, okej, mirë. U gjerta duke qarë që zotria ka pirë se për ndryshe nuk do i bënd të të gabinë. E kam pas kopësht 2 vjetë. Jam lulli, lulli thuej. Okej, dhe me këte përshëndetje për Hygertën, unë them të ambi... Pa unë burko të lidhemi me Sabinën e cila ndodhet në qëndrën e Tiranës. Sabina më dëgjon, mos ke pirë pra bira se ta kam bërë benë, i tha shefit. Jo, mo jo, esëll jam, mos kam bira as një birë. Ja të vazhdoj me intervista tani, shiko. Kemi një qunë këtu, gjalli përshëndetje. A bërë të kemi, jo, të rukëm të pah. O, zoti madh, ku e ke marrë? Po lëmë se po ata një amatë. Do m'japësh një gatë që ta nduk njëre. Êshtë me mishderi. A, me mishderi. Po mirë të pak të nëmë një patate, ta provoj. Jo, po lëmë të hasë ma zunë në ngrykë. Jo. Ik. E po mirë, do m'japësh një duan motrë se ka marrua pa qëtë në makinë.
Ua, po kjo re qakurnaci. Po le ma u patani, po kjo. Okej, s'ka gjë, le të shkojmë të bezdisim ata turistat aty. Bezdisim që të gjithë, mos le njeri aty. Ja, do vete u pamera. Regjesh, ku të një lidhjen me Sabinës e Alodhi?